Deputeti demokrat Mihil Fufi nuk ka patur asnjë informacion nga institucionet përkatëse për planin e eliminimit të tij fizik. Në një deklaratë të shpërndar elektronikisht, deputeti demokrat, për të cilin deputeti i larguar nga PS Tom Doshi deklaroi se kryetari i kuvendit kishte porositur para 6 muajsh vrasjen e tij, thotë se nuk është thirrur asnjëherë nga asnjë institucion për këtë skenar. Edhe pse rezulton se kryeministri, kryetari i parlamentit dhe ministri i brendshëm pas kanë pasur informacion prej 6 muajsh për një plan të eliminimit të tij fizik, unë nuk jam thirrur dhe as nuk jam informuar nga asnjë organ apo institucion për këtë skenar. Në këto kushte hedh poshtë rillimet e bëra nga deputetët të caktuar dhe nga kryetari i kuvendit, sipas të cilëve më është ofruar mbrojtje fizike. Është pifje ulët edhe aludimi sikur në këtë skenar që kanë përfshirë njerëz të afërt me ish kryetarin e Partisë Demokratike. I bëj thirrje drejtësisë të zbardhë sa më shpejt ngjarjen dhe të vërë para ligjit përgjegjësit. Deklarata e deputetit të qarkut të Lezhës, Mihil Fufi, përforcohet edhe nga kryetari i grupit parlamentar demokrat Edi Paloka. Minimalisht duhet informuar deputeti që të kërcënohet jeta, apo që ka një informacion, edhe sikur ai të ishte i gënjeshtër, që ty zotit të kërcënohet jeta. Nuk ka. Po ju që zoti Fufi nuk kishte fare dijen një. Absolutisht asnjë institucion zyrtar, as i drejtësisë, asnjë tjetër institucion nuk i ka dhënë informacion zyrtar zotit Fufi për këtë çështje. Paloka thotë se demokratët do të insistojnë në vazhdimsi për largimin e zotit Meta nga drejtimi i kuvendit, ndërsa afton kryeministrin të mbajtë premtimin për largimin nga postet drejtuese të personave të cilëve u adresohen akuza konkrete. Spari do ketë dorëheqje, ai ka thënë për ministrat, dhe s'dyti do të ketë vendin dispozicion drejtësisë. Nuk po ndodh asnjë nga këto, ajo që po ndodh është shtrëngimi i drejtësisë, vendja në presion e prokurorit përgjithshëm. Ndërsa është paralajmëruar nga kryetari i Komisionit të Sigurisë një seancë surprizë këtë të enjte, Paloka ka këto koment. Me siguri do ketë ndonjë kaset me shumë në çantë me shumë kaseta, si historitë e Brau si njohim gjithë,